do reke. I pak da si rušam, nad grada. Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars. Unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit në botën virtuale në lidhje me ngjarjet kryesore të cilat na vijnë nga vendi, rajoni, por edhe në rang ndërkombëtare. Do ta nisim transmetimin tonë me informacione nga vendi. Vijojnë në fakt rastet e shantazhit me pornografi hakmarrëse në rrjetet sociale të rinj, të cilët shantazhojnë të reja duke i shprehur atyre se do të postojnë video, foto intime të tyre në edhe kuadër të shantazhit. Rasti i fundit na vjen nga Gramshi ku efektivët e komisariatit të policisë kanë shpallur në kërkim një 23 vjeçar i cili përmes këtij shantazhi ndaj një vajze të mitur se do i postonte në rrjetet sociale materiale që cënonin pavarësinë e saj, e ka shtyr vajzën drejt aktit të vetvrasjes. Sipas policisë, e vënë në shantazhin e 23 vjeçarit, vajza 17 vjeç konsumon një sasi medikamentesh mjekësore, por fatmirësisht ndërhyrja në kohë e mjekëve bëri që të shpëtoi dhe të mos rrezikoi jetën e saj. Pasi tregoi gjithçka në polici se djali bënte presion dhe shantazhonte me mesazhe në rrjetet sociale, uniformat blu kanë shpallur në kërkim 23 vjeçari me inicialet PK me banim në Gramsh. Një tjetër rast i rënd i shantazhit në rrjetet sociale i pornografisë hakmarrëse në një kohë ku vijojnë edhe thirrjet e njëpasnjëshme, ku ndërkohë edhe aktet digjitale të shërbimeve në rrjetet sociale vijojnë në fakt që të gjejnë ndoshta edhe mënyra për të shmangur situata të tilla dëmtuese për të mitur, për të rinj dhe për të reja, dhe në një kohë kur diskutohet masivisht mbi ndikimin e platformave sociale në jetën e përditshme në rang ndërkombëtar globalisht. Ky është një shqetësim global e ne do të flasim në fakt pikërisht mbi këto rrjete sociale dhe informacione të fundit të cilat kanë të bëjnë me to. Dhe do të ndalemi në fakt në një lajm e cila na vjen nga një gjykatë në Tajland, ka shpallur Daniel Sancho Bronchalo, një antar i një familje të famshme të një aktori spanjoll, fajtor për vrasje me paramendim dhe e ka dënuar me burgim të përjetshëm në një rast të jetë të zymt. Në fakt ngjarja është shumë e rëndë dhe gjithashtu ende e koklavitur. Sipas informacioneve në media ndërkombëtare, bëhet fjalë për shantazh apo abuzim. Le të shpjegojmë pak ngjarjen. Gjykata e provincës Koh Samui ka lëshuar një dënim fillestar me vdekje për Sancho, por e ndryshoi atë me burgim përjetshëm për shkak të bashkëpunimit të tij gjatë gjyqit. Sancho, një guzhinier 30 vjeçar me një kanal të titerë të famshëm në YouTube, i biri i një aktori të famshëm spanjoll, u akuzua për vrasjen e Edwin Arrieta Arteaga, një kirurg plastik 44 vjeçar nga Kolumbia, kur të dy ishin duke pushuar në një ishull tajlandez në kushtin e vitit të kaluar, pikërisht përgjatë kohës së festës mujore të plazhit Full Moon. I dënuari Sancho Bronchalo ka deklaruar fillimisht në deklaratën e tij të parë në polici se ishte shantazhuar nga Arrieta, viktima, se do t'i tregonte familjes të afërmve marrëdhëniet e tyre intime. Por më pas, Sancho e ka ndryshuar deklaratën e tij, duke shprehur se mbahej me zor nga Arrieta, viktima, dhe abuzoi seksualisht nga ai dhe përpasoi është detyruar që ta vriste atë në shenjë të vetëmbrojtjes. Por kamerat e sigurisë, të cilat gjithashtu kanë treguar detaje pikërisht mbi këtë ngjarje që ka tronditur media spanjolle, ato tajlandeze, por edhe të gjithë botës, tregojnë në fakt Sancho, i cili ka shkuar për të marrë mjetet me të cilën ka kryer një vrasje që mund të përshkruhet vetëm në rastet e vrasësve serial. Ato vrasje të jetë tronditëse. E në fakt, së fundmi, pikërisht gjykata e Tajlandës ka vendosur që Sanchon ta dënoi me burgim të përjetshëm në një rast tronditës në botën virtuale. Në botën virtuale vijojnë në fakt tronditjet e njëpasnjëshme të cilat kanë bërë specifikisht me rrjetin social Telegram. Franca tashmë ka vendosur akt akuzën e ka liruar Pavel Durov, themeluesin e rrjetit social Telegram, dhe e akuzon atë për
për mbajtje të qarkullojnë në rrjetin social Telegram për trafikimin e lëndëve narkotike, të qenieve njerëzore, të terrorizmit e disa akuzat e ngjashme. Akuzojnë për refuzimin e bashkëpunimit me hetimet për aktivitet të paligjshëm në Telegram, ndërkohë që prokuroria e Parisit përmendi një mungesë pothuajse të plotë të përgjigjes nga Telegram ndaj kërkesave gjyqësore. Një sër krimesh duke përfshirë bashkëpunim në shpërndarjen e pornografisë së fëmijëve, droga ilegale, hakerim të softuerit në aplikacionin e mesazheve, një goditje madhe për Sipërmarsin që u bë fillimisht hero për liridarësit e internetit përgjatë dekadës kaluar. Ndërkohë, zyrtarët gjyqësorë të Francës pretendojnë se 39 vjeçari ishte bashkëpunëtor në një numër transaksionesh të paligjshme. Është pretenduar se platforma e tij po përdoret për materiale abuzimi seksual të fëmijëve dhe trafik droge, akuza që Pavel Durov i mohon. Njëkohësisht, një urdhër arrest është të ngritur edhe kundrejt të vllajit të tij, bashkëthemelues i këtij rrjeti social. Disa nga akuzat përballen me dëmnim me 10 vite burg dhe 500.000 euro gjob. Durov, një qytetar francez, i cili e gjithmonë ka paraqitur veten si një kampion i fjalës lirë, ka mohuar çdo keqbërje. Ai u arrestua të shtunën e kaluar në një aeroport jashtë Parisit. Arrestimi i tij shkaktoi protesta në mesin e përdoruesve të Telegram. Rikujtojmë se të mërkurën Emmanuel Macron, presidenti francez, në një postim në X shprehu se kishte parë informacione të rreme pas arrestimit të Durov. Komisioni Evropian po heton se Telegram ka shkelur aktin e shërbimeve digjitale. Rregullat digjitale të Bashkimit Evropian për të shmangur rregulloret më të ashpra të zbatueshme për platformat të mëdha online. Zyrtarët dyshojnë se 41 milion përdorues të raportuar të Telegram në Bashkimin Evropian u raportuan qëllimisht më pak për të shmangur te kalimin e pragut për mbikëqyrje më të rrept të vendosur nga Unioni në 45 milion përdorues. Për të parë së bashku disa video të cilat janë bërë virale në botën virtuale, do të shkojmë virtualisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Delaware, në shtëpinë e presidentit aktual amerikan Joe Biden, i cili duket se pas disa muajve teje të intensiv në përgjatë edhe fushatës elektorale që vijon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në pritje të zgjedhjeve presidenciale të 5 nëntorit, ka marrë vetëm pak ditë pushim. Ai është parë dhe shkapur nga mediat amerikane, teksa pushon së bashku me çadrën e tij, me çantën e tij, pushime relaksuese dhe modeste të Biden, në i cili gjithashtu është përshëndetur nga njerëzit amerikan pushues që e kam parë dhe jam befasuar nga presidenti. Edhe vetë presidenti u ka rikthyer përshëndetjen. Këto imazhe kanë qarkulluar në media ndërkombëtare dhe në botën virtuale dhe janë bërë virale në një kohë në fakt që po diskutohet edhe mbi zhvillimet e fundit pasi ndoqëm edhe konventën e Partisë Demokratike në shpalljen zyrtare të Kamala Harris si kandidate demokrate për zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit e shumë zhvillime të tjera të cilat gjithashtu ne i raportojmë në televizionin tonë, ekranin e ABC News, por gjithashtu edhe në webfaqen abcnews.al. Për të vijuar me të tjerë personazhe me ndikim të jashtëzakonshëm në gjithë botën, me fansa me miliona, bëhet fjalë për futbollistin Kylian Mbappé, llogaria e të cilit në platformën sociale X, duke se u hakerua. Dhe personat që morën në dorë llogarinë e Kylian Mbappé nuk u rezervuan as pak, por më njëherë nisën që të postonin atë që kishin në mendjen e tyre ndoshta për të bërë edhe humor. Por një ndër postimet që ka marrë jashtëzakonisht shumë shikime dhe që ka tronditur të gjithë botën tashmë është fshirë patjetër pasi Mbappé e ka rikthyer llogarinë e tij, ka të bëjë me një krahasim mes Cristiano Ronaldos dhe Lionel Messi, pikërisht në një nga debatet më të nxehta për sa i përket edhe fushës së sportit, kush është më i mirë, Ronaldo apo Messi? Mbappé ka shprehur se për atë Cristiano Ronaldo është futbolisti më i madh i të gjitha kohërave, ndërkohë e ka quajtur në një term ofenduas Messin si xhuxh dhe ai nuk është më i miri për mua. Por jo vetëm kaq, ai ka folur edhe hakeruesit kanë folur edhe për skuadrat ndryshme si atë të Manchesterit që e kanë cilësuar, Manchester United që e kanë cilësuar më të mirin edhe kanë ofenduar Tottenham edhe shumë skuadra të tjera. Do të shkojmë virtualisht në Valencia, në Spanjë, aty ku momentalisht po zhvillohet një festival i njohur ndërkombëtarisht, bëhet fjalë për luftën me domate, La Tomatina. Një moment i shumë pritur nga spanjollët, por jo vetëm, edhe nga turistët në gjithë botën të cilët e vizitojnë Valencia specifikisht për të bërë pjesë e këtij evenimenti. Bëhet fjalë për bunjol tomatina. Me 22.000 pjesëmarrës nga shumë vende të botës, kanë hedhur 120.000 kg domate me njëri tjetrin për një orë betejë të tregullt,
Edhe këtë vit ka pasur edhe hyrje VIP me çmim 500 euro për të përjetuar festën. Pra njerëzit që shihni në kamion janë personat VIP të cilët kanë paguar 500 euro. Personat e tjerë kanë paguar një bilet 15 euro, ndërkohë që rikujtojmë se kjo festë ka lindur nga iniciativa një grupi të rinj në vitin 1945, është kthyer në një ngjarje eveniment traditë e Valencias. Festivalin ndërkombëtar me interes turistik në vitin 2002 e ka shpallur pikërisht një ndër festivalet më të frekuentuara spanjolle. Për një orë shohim se si njerëzit luftojnë me njëri tjetrin me domate të kuqe. Ndërkohë që presin, kjo ngjarje tashmë ka përfunduar, presin me padurim edhe la tomatinat vitit 2025. Ndërkohë që është bërë një zbulim së fundmi, ka të bëjë pikërisht mbi një mal në New York. 4 qell gërvishse të larta sa Burj Khalifa, ndërtesa më e lartë në botë, të vendosura mbi njëra tjetrën. Kjo është edhe lartësia e malit në New York, i cili është gjetur në oqeanin pajisor mbi 1400 km larg brigjeve të Kilit, 3 km i lart, pjesë e një varg malesh në New York, që është shtëpia e shumë gjallësave në New York, koraleve, specieve të rralla detare, madje edhe një lloj kalamari që është filmuar për herë të parë. Le të rikthehemi virtualisht në rajon në Trojet Shqipfolse. Edhe flasim fakt për reagimet të shumta në botën virtuale. I fundit është i ish ministrit të drejtësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, flasim për Krenar Loga, i cili ka postuar këtë foto në rrjetet e tij sociale. Në pikën kufitare të Blaçës është shkrepur kjo foto dhe ai ka cilësuar një përshëndetje skandaloze të se si në Shqip lexohet lamtumir. Lamtumir apo mirupafshim? Pra, po na thon troç mos u kthefshi, përderisa në gjuhën maqedonase dhe angleze është saktë ka shprehur në rrethat e tij të postuar në Facebook Krenar Loga. Janë me mirë ata qytetarë që brenda ditës e kalojnë këtë pikë, andaj autoritetet duhet të nderojnë të njëjtën me mirupafshim, duke cilësuar një gabim pikërisht edhe përshëndetjen e shprehur në shqip me fjalën lamtumir. Në Kosovë, nga ana tjetër, ka qenë vetë ambasadori gjerman, Jorn Rod, i cili ka postuar një video të jetë interesante, se si ai është bërë pjesë e traditave shqiptare, është zhveshur nga kostumi diplomatit, ka shijuar gatimet dhe natyrën në majën më të lartë të Kosovës, një Gjeravic. Përmes saj videoje të publikuar në rrjetin social X, ambasadori shihet bashkë me një grup turistësh në Gjeravic, duke pjekur ushqim tradicional, fli në saç, duke mbledhur boronica, dhe ka shkruar këto fjalë: nga mbledhja e boronicave të freskta deri te zhytja freskuese në një liqen malor dhe madje edhe bërja e flis tradicionale ishte një aventurë e mrekullueshme me shoqëri të madhe. E duke se ai po e kalon më së miri në fakt edhe këto ditë të fundit të muajit gusht në këtë sezon veror, pikërisht në majën më të lartë të Kosovës, Gjeravicën. Ndërkohë, një tjetër person është duke kaluar, duke vijuar pushimet e tij verore dhe nuk ndalon se na treguari në çdo moment se çfarë është duke bërë. Kemi cilësuar atë djalin e maleve pasi këto javët e fundit i ka kaluar pikërisht edhe në Alpet Shqiptare. Edhe kemi cilësuar atë një person të jetë sportiv që i pëlqen të bëjë aktivitet fizik dhe palestër, por shumë pak e dinin fakt se ish presidenti Ilir Meta që ka edhe një person shumë i aftë në ping pong. Ai vetë ka postuar këtë video dhe një nga pasioneve të shumta, teksa emocionohet se si ia del të bëjë një lëvizje të jashtëzakonshme, qëllon topin e ping pongut, rrotullohet në vend dhe menjëherë pyet çfarë bëra, ai ishte një trepiksh. E të gjitha këto janë xhiruar në fakt përgjatë dhe kohës që kreu i Partisë Lirisë po kalon në kampin veror të forumit të njohur të Partisë Lirisë, pikërisht në kampin e Jalës. Jo vetëm kjo video, por edhe një video tjetër për pabesinë e gjithëve. Meta duke se trahtoj dashurinë e tij të madhe, macën e tij Sashën, me një tjetër mace të gjetur në kampin e Jalës. Se kujt ja priste mendja, rikujtojmë se në fjalën e tij në një nga konventat e Partisë Lirisë, Ilir Meta tha se Sasha është një ndër dashuritë e tij më të mëdha. E si do të reagonte Sasha po të shihte këtë video, pyesim kryetarin e Partisë Lirisë. Ai e ka postuar këtë imazh, këtë pamje të xhiruar në kampin e Jalës në rrjetet sociale. Në banorën më të re të kampit. Yeah, this.
Dhe me këtë video të fundit, kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në platformat tona sociale, Facebook, Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në webfaqen tonë abcnews.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirëpafshim. Jetë të heqin! Një pak të shirushëm! Nën gada!